Ponte Prizreni ka arritur fitoren e 2-3 në Super League pasi të mërkurën në mbrëmjen poshtë Ilipiani në ultim me rezultat 121-101. Në këtë fitore të Ponte Prizreni, 6 basketbolist realizuan pik dyshifrore, njën nga të cilet ndeshën e përmbylli me triple-double dhe dy të tjerë me double-double. Malcolm Canada pati edhe një shfaqje fantastike, duke përmbyllur duelin me shifra magjike, 27 pik, 13 asistime dhe 11 kërcime. Urim Zenel Ela ishte mjafti disponuar për loj dhe duelin e përfundoj me double-double prej 25 pikve e 12 kërcimeve, dërsa shtoi edhe 5 asistime. Në ndeshën e tij debutuese në sezonin e ri, Elliot Cole realizoi 21 pik, kurse kapiteni Qendri Majaza ishte në nivel të detyrës duke mbyllur duelin me double-double prej 17 pikve e 11 kërcimeve. Nga ana tjetër tek Lipjani, 3 basketbolistë duelin e përfunduan me pik dyshifrore. Edhe një herë me radhë, fantastik ishte amerikani DeMarcus Stucky, i cili realizoi më së shumti pik në këtë ndeshje, gjithsej 41, ndërto 9 treshen nga 14 tentime. Me këtë efikasitet, Stucky pozicionohet në vendin e tretë të snajperizve më të mirë për 3 pik në një ndeshje, pas dy lojtarve që këshin realizuar nga 14 treshen në një duel. Janë këta kujtim Lepaja, i ish skuadrës kolegji Eurosport, i cili me 18 prill të vitit 2009, kundër Kastriotit kishte realizuar plot 44 pik, 42 prej të cilave i arriti përmes treshëve dhe atë nga 19 tentime, duke barazuar rekordin e vendosur nga playmakeri i Republikës Dominikane, që luan të përpejen Carlos Morban, dhe i cili kishte shënuar po ashtu 14 treshe, por nga 21 tentime, vetëm një muaj më herët në 7 mars 2009, kundër Arsikola Dritës. Në atë duel, Morban pat realizuar total prej 52 pikve dhe 12 asistimeve, si dhe 8 topave të vjedhur. Pra 10 vite më vonë, një tjetër lojtar ndërkombëtar hyn në top 3 dhe Stokit i munguan vetëm 3 asistime për double-double, pasi ai asistoi për bashkëlojtarët plot 7 herë. Dyshja Samuels Vitia realizoi pik identike nga 20 secili, mirë po Marki Samuels ndeshën e përfundoi me dy shifror të dy fisht, pasi kërceu edhe 13 herë dhe të gjitha këto kërcime i bëri në fazën e mbrojtjes. Në çerekun e parë loja ishte shumë e balansuar dhe në këto 10 minutash rezultati u barazua plot 4 herë. Së fundi kur kapiteni Fazli Vitia në sekondën e fundit të çerekut të parë me këto 2 pikësh vulosi rezultatin në 29-29. Në fillim të çerekut të dytë Lipjani përmes 4 pikëve të Pepiqit, 3 të Vitis dhe 2 të Samuelsit kaloi në përsi prej 38-33, por nga ky moment, Ponte Prizreni me 2 gjuajtje të lira të sakta të Kanada dhe treshën e Ademit barazoi rezultatin në 38-38. Ky nuk ishte barazimi i vetëm gjatë pjesës së parë, pasi 3 minuta 48 sekonda para fundit të kësaj pjesë loje, Pepiqi me këtë 2 pikësh barazoi sërish rezultatin, kësaj radhe në 49-49. Deri në fund të pjesës së parë, Ponte Prizreni dërmori seri prej 12-8 dhe ndërsa kur kishin mbetur 9 sekonda para fundit të çerekut të dytë, Kanada me këtë dyshë shënoi rezultatin final të pjesës së parë, 57-61 në favorin e Bardhëzinjeve nga Prizreni. Pas dy çerekëve të parë të niveluar, përcaktues për fituesin e këtij dueli ishte çereku i tretë i ndeshjes, pasi mysafirët nga Prizreni në mënyrë graduale rritnin avantazhin, kurse 1 minutë 41 sekonda para fundit me treshë në Ademit krijuan epërsin më të lartë në ndeshje, prej plus 19-90-71. Deri në fund të këtij çereku, Lipjani me dyshët e Vitizës Samuelsit zbuti disavantazhin dhe semafori pas 30 minutave lojë tregonte 75-90. Epërsia prej plus 15 pikëve bëri që 10 minutash i fundit të jetë formalitet, përkundër përpjekjeve të lojtarit më të mirë në këtë takim Stokit, që në këtë pjesë të lojës shënoi 15 pikë ndërto 3 treshe. Megjithatë, basketbollistët Ponte Prizrenit asnjëherë nuk e vunde dyshim fitoren e tyre. Lipjani 101, Ponte Prizreni 121 ishte rezultati përfundimtar dhe fitoria e dytë rresht e Ponte Prizrenit pas dy humbjeve të para kundër PES dhe Prishtinës, dërsa ishte disfata e katërt e Lipjanit nga po aq ndeshje. Gjirën e ardhshme Ponte Prizreni është Nikoqiri Trepqës, kurse Lipjani ullton në Karagaç për të përballur me PES-n.